Profil: Gledis Nano, anglishtja, ndershmëria dhe FBI-ja që e quan në kupolën e policisë, nga Roland Qafoku. Një profil i pa autorizuar i kryepolicit shqiptar, si u ngrit në detyrë djaloshi që në rini kishte të vetmen ëndër karrierën në polici, familja, pasuria, arsimi dhe diplomat, pika e dobët në karrierë, vlerësimet, bindjet politike dhe hobet e tij. Gledis Nano arriti në majën e policisë. Kryepolici pa flok dhe me mjekër të zezë që ka shembulltyrën e Leon Digilhartit, këshilltar legjendar të mbretit Zog në vitet 20-30, tashmë është personazhi i ditës në Shqipëri. Mjafton të lexojmë 8 kushtet e forta për të pranuar në Akademinë Kombëtare të FBI-s, në bazën e Korpusit Marinës Quantino në Virginia të Shubahas, për të mësuar dhe kuptuar se kush është dhe çfarë përfaqëson profili i drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. E para, të jetë oficer i rregullt i një force apo trupe dhe të ketë së paku 5 vjet përvojë. E dyta, të jetë së paku 25 vjeç. E treta, të ketë kushte të shkëlqyera fizike, për të ruajtur shumë i mirë armëve të zjarrit, të jetë trajnuar shumë mirë fizikisht, të ketë aftësi mbrojtëse dhe të jetë i certifikuar nga mjekët për trup dhe mendje të shëndetshme. E katërta, të ketë një karakter ekselent, reputacion dhe integritet profesional. E pesta, të ketë cilësi të leadershipit dhe të gëzojë respekt nga kolegët dhe oficerët. E gjashta, të jetë i diplomuar në një shkollë të lartë, preferohet diplome një kolegji. E shtata, të ketë 60 kredite ose ekuivalent të arsimit universitar. E teta, të jetë dakord që të qëndrojë së paku 3 vjet në zbatim të ligjit pas përfundimit nga Akademia Kombëtare e FBI-s. Në vitin 2017, Gledis Nano jo vetëm që u pranua duke plotësuar të 8 kushtet, por kaloi me sukses të gjithë kursin 10 javor në këtë akademi. Që nga vitin 1935, kur është themeluar, aty kanë kaluar vargje të tërë oficerësh policie, por të rrallë kanë qenë ata nga Shqipëria. Mes 250 kursante nga SBA dhe gjithë bota, shtete me të cilat SBA ka partneritet, Gledis Nano u vlerësua shkëlqyeshëm për njohje shumë të mirë të ligjeve, njohuri shkencore në mënyrën e funksionimit, njohuri shumë të mira të terrorizmit, shëndet dhe aftësi fizike shumë të mirë dhe aftësi të larta të leadershipit. Për të arritur këto vlerësime, në testin final pas 2 muaj gjysmëmësim, trajnim dhe stërvitje intensive, ai kaloi me sukses edhe ushtrimin final, më të vështirin, përballlimin asaj që në akademi e quajnë rruga e tullave të verta. Ishte një udhëtim i gjatë rreth 10 kilometra me shumë pengesa gjatë rrugës, por që shqiptari arriti t'ia dalë më së miri. Me diplomën e FBI-s në xhep dhe me realizimin e ëndrrës së madhe, 36 vjeçari u kthye në Shqipëri për të vënë në zbatim të gjithë ekselencën e tij në dije dhe aftësi fizike. Prej këtij momenti, karriera e tij ka njohur sukses. I impenjuar nga disa operacione kombëtare dhe ndërkombëtare, ai arriti majën kur më 6 tetor, kryeministri Edi Rama firmosi emërimin e tij në krye të policisë së shtetit. Dhe sot, policia shqiptare si rrallë më parë ka një drejtues që ka kaluar prova të forta. Më e forta fare është kjo në Akademinë Kombëtare të FBI-s, dhe kjo nuk është pak. Anglishtja që i hapi dyert dhe i kualifikuar i ekselent. Gledis Nanon e ka ndjekur rregulli se çdo investim në jetë, një ditë do të dalë për mirë. Çavahiri i tij ka qenë anglishtja fluente e mësuar që në shkollë, por edhe autodidakte dhe dëshira e madhe për të qenë pjesë e policisë. Ata që kanë punuar dhe e njohin Nanon thonë se gjuha që hap dyert e botës ka qenë një lloj bekimi në jetën e tij. Ishte oficer i rangut të ulët në Vlorë në vitin 2013, kur ai u thirr me urgjencë në Tiranë për nevoja pune. Prokuroria kishte nisur një hetim për një grup imamësh në kryeqytet dhe bashkëpunimi me palën amerikane kërkonte një koordinator brenda radhëve të policisë që dinte shumë mirë anglisht. Skautëve të këtyre punëve u shkoi mendja te djaloshi i lënë në arrest në një cep të policisë. Pa një, pa dy, u emërua oficer i policisë gjyqësore dhe për të rruga ushtrua që ai të ecte në të. Sigurisht që për amerikanët anglishtja nuk ishte kushti i vetëm i mjaftueshëm. Cilësitë e tjera të tij e bën Gledis Nanon të shndërrohej në një yll në ngjitje. Për pak kohë u bë nën drejtori i drejtorisë antiterrorit dhe më pas edhe drejtor. Dhe sot mund të themi se Gledis Nano rezulton të jetë drejtori i përgjithshëm i policisë më i kualifikuar që pas vitit 1990. Ndoshta fare edhe që nga themelimi i shtetit shqiptar. Djaloshi i lindur më 26 gusht të vitit 1981 në Shkodër, me origjinë nga Skrapari, u diplomua në vitin 2002 me rezultate të shkëlqyera në Akademinë e Rendit Arben Zylluftari në Tiranë, pas 3 viteve studim. U regjistrua në vitin 1999 me dëshirën maksimale për të bërë pjesë e policisë, por kur nuk parashikoi se do të ishte ai që do drejtonte policinë pas 22 vjetësh. Për këtë nuk mjaftoi vetëm diploma e policisë. Studioi dhe u diplomua si jurist në vendlindjen e tij në Universitetin Luigi Gurakuqi në Shkodër, dhe po aty u diplomua master po si jurist.
Megjithatë, kualifikimi si pror i tij mbetet ai në Akademinë Kombëtare të FBI-s. Gradat e marra shkallë dhe që nisën nga specialisti i lartë policie e deri tani në drejtues madhor janë një tjetër arsye për ta veçuar CV-n e tij. Çdo oficer policie do ta kishte zili rritjen e tij. Një karrierë që ka parë vetëm ngritje që nga inspektori krimeve në drejtorinë e policisë së Korçës, më pas inspektori krimeve në komisariatin numër 3 në Tiranë dhe më pas shefi krimeve po në këtë komisariat. Pasi mori jo pak vlerësime teksa mbante këtë detyrë, ai u emnua si shefi seksionit të vrasjeve në drejtorinë e policisë së Tiranës. Më pas, deri në vitin 2013, ka qenë shefi seksionit të vrasjeve në policinë e Vlorës. Në këtë moment nisde ngjitja e tij në nivele të larta, siç e përmendëm edhe më lart. Fillimisht u emërua specialist në drejtorinë e antiterrorit në policinë e shtetit dhe më pas koordinator në këtë drejtori. Më pas ka qenë drejtor dhe për 4 vite nga 2017 deri pak ditë më parë ka qenë drejtori i kësaj drejtorie. Ndershmëria e konfirmuar nga Vetingu. Gledis Nano nuk rezulton të jetë një polic i varfër, por as edhe një polic i pasur. E gjithë pasuria e tij janë 2 shtëpi, një dyqan, 3 ara tokë në masën 25% pronësi dhe para kesh në masën 7.6 milion të rinj. Por ka edhe detyrim 1 milion lek. Të gjitha këto i gëzon me bashkëshorten, 2 fëmijët, por edhe prindrit e tij. Filtri i Vetingut i vlerësoi të justifikuara këto pasuri duke i dhënë Nanos diplomën e ndershmërisë, më e rëndësishme edhe se të gjitha kualifikimet. Më 7 shkurt të vitit 2020, Nano kualifikua pas një hezitim nga treshja e grave të komisionit me kryetare Nertila Sadedinin, relatore Adriana Mekon dhe anëtare Arta Leshin. Ky komision konstatoi se Gledis Nano ka pasuri 2 apartamente në Tiranë prej 72.6 metra katror dhe 65 metra katror. Një dyqan 32.3 metra katror të 3 akton në masën 25% në pronësi me prindrit. Nano zotron gjithashtu 3 parcela tokë ar prej 1.822 metra katror, 2.464 metra katror, 2.464 metra katror. Në yzberisht të përfituara nga ligji 7.501, në pronësi 25% me prindrit. Komisioni konfirmoi se Gledis Nano disponon 1.5 milion lek kesh në pronësi 50%. Rreth 1.5 milion lek të tjera janë në emër të djalit, A Nano, në një llogari bankare. Por Gledis Nano nuk i është mangur kredis. Nga Union Bank ka marrë 1 milion lek për ta shlyer për 72 muaj. Ndërkohë, i ka dhënë huaku Natit 20.665 euro dhe vllait Erion Nanos 5.000 euro. Ka edhe një filtr tjetër për Gledis Nanon. Ai është i pajisur me certifikat sigurie CSP të nivelit tepër sekret, që ka pak oficer në policinë shqiptare që e kanë siguruar. Por pastërtia e figurës së tij ka kaluar edhe në filtrin e autoritetit për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit. Gledis Nano nuk rezulton të ketë qenë person në ndjekje për spionazh apo terrorizëm, të ketë qenë antar, bashkëpunëtor ose i favorizuar nga ish sigurimi i shtetit. Të gjitha pasuritë e justifikuara, por edhe pastërtia e figurës së tij dhe aftësia profesionale e bëjnë Gledis Nanon të parin në historinë e policisë shqiptare që hemrohet në krye të saj kur më parë ka kaluar në sit e gjithë pasuria dhe veprimtaria e tij. I përjashtuari që është kthyer në polici me vendim gjykate. Ka një pikë të dobët në karrierën e Gledis Nanos në polici. Në vitin 2008, ai është përjashtuar nga policia pas një vendimi të drejtorit të përgjithshëm të asaj kohe, Ahmet Prençi. Por Nano tregoi karakter të fortë në këtë histori. Punonësit të policisë të asaj kohe tregojnë se arsyeja zyrtare e këtij përjashtimi ishte se forca operacionale kishte pikasur se një person me probleme kriminale ishte në shoqërinë e Gledis Nanos. Gledis kur nuk e mohoi këtë, por se hodhi poshtë aludime dhe dyshimet se ai kishte lidhje me këtë person. Nano tregoi karakter kur shefat e tij kërkuan masë disiplinore. Madje drejtori i asaj kohe, Ahmet Prençi, firmosi urdhrin e largimit nga policia. Gjykata vërtetoi se ngjarja nuk kishte lidhje fare me Nanon dhe me një vendim që e riktheu në punë atë pas 1 vite gjysmë. Bashkë me kthimin në punë, në arkën e Nanos u shtua edhe rroga e munguar gjatë asaj kohe. Duket se në këtë ngjarje Nano jo vetëm ka treguar karakterin e fortë të tij, por dhe pasionin dhe vendosmërinë për të punuar me policinë e shtetit. Ishte si një ristart në karrierë dhe nga ky moment ai nuk zhgënjeu as veten, por as ata që e mbështetën në këtë histori. Antiterroristi i suksesshëm. Ndoshta karriera e Gledis Nanos mund të përfundonte deri në daljen në pension në degën e luftës ndaj terrorizmit. Për Shoban, ai ishte njeriu i duhur në vendin e duhur dhe në kohën e duhur në këtë sektor. Nga viti 2016 deri më sot, Gledis Nano ka marrë vetëm rezultate maksimale duke drejtuar këtë drejtori. Mes shumë operacioneve, 3 janë më të suksesshmit, i pari në vitin 2013, me zbulimin dhe arrestimin e disa imamëve që kishin krijuar një organizatë terroriste. Operacioni i dytë, kur ai dhe agentët e antiterrorit në Tiranë zbuluan veprimtarinë e spionazhit të disa diplomatëve iranian.
më 15 janar të vitit të kaluar, Muhamet Ali Ars Pemanemati dhe Sayed Ahmud Husseini Alast, të dy punonjës të ambasadës së Iranit, u shpallën nën krata. Zyrtarisht, ata u shpallën persona të padëshirueshëm për shkak të zhvillimit të veprimtarisë në mospërputhje me statusin e tyre dhe parimet e Konventës së Vjenës për marrëdhënie diplomatike. Por agentët në drejtimin e Gledis Nanos zbuluan se ata ishin pjesë e shërbimeve sekrete iraniane, një shtet në të cilin prej vitesh është instaluar një regjim despotik dhe anti-amerikan. Edhe vetë ambasadori iranian, Gholam Hossein Mohammadnia, më parë ishte dëbuar nga Shqipëria dhe bashkë me të edhe 2 diplomatë të tjerë, dhe situata u shndërrua në një luftë spionazhi. Përplasja mes SBA-s dhe Iranit arriti kulmin pas vrasjes nga agentët amerikan, vitin e kaluar, të generalit iranian Qasem Soleimano. Me kërkesën dhe mbështetjen e SBA-s, Shqipëria prej disa vitesh strehon mbi 3000 mujahedin iranian në një kamp në afërsitë të Durrësit. Dhe kjo nuk është parë me sy të mirë nga qeveria zyrtare në Teheran. Ata njihen edhe si opozita e Iranit dhe pikërisht këtu nisi edhe veprimtaria e spionazhit nga ana e diplomatëve iranian në Tiranë. Në një fjalim të tij, lideri shpirtëror i Iranit, Ali Khamenei, e quajti Shqipërinë një vend të ligë në Evropë që strehon opozitën antiqeveritare të Tiranit. Pikërisht për të gjitha këto zbulime, SBA bëri një vlerësim maksimal ndaj Gledis Nanos për aftësitë dhe besueshmërinë e treguar në të gjitha këto zbulime. Por suksesi më i madh i drejtorisë antiterrorit dhe i drejtorit Nano u tregua me operacionin e tretë që bënte fjalë për riadhesimin e disa shqiptarëve, të cilët kishin mbetur në kampin Al-Hol të Sirisë. Me sukses shmifare, ishte nxjerrja prej kampit dhe sjellja në Tiranë më 7 nëntor 2019 e 10 vjeçarit Alvin Berisha, i rrëmbyer që 6 vjeç nga nëna e tij dhe që u bashkua ISIS-it. Të 3 operacionet e drejtuara nga Gledis Nano sot janë medalje e artë për policinë shqiptare. Investimi amerikanëve ishte shpërblyer dhe këtë e treguan kur në gjoksin e tij farën një dekorat që shkaktoi jo pak zili. Kishte fjalë të zgjedhura në medaljen e dorëzuar nga ambasadori amerikan Yuri Kim për arsyet e këtij vlerësimi ndaj policisë shqiptare. Për partneritetin e jashtëzakonshëm dhe dedikimin në mbështetje të ambasadës amerikane në Tiranë, Shqipëri dhe përpjekjet e përbashkëta në luftën botërore ndaj terrorizmit. Vendosmëria juaj dhe për kushtimin e luftën kundër terrorizmit ka sjellë kredite të mëdha të shtuara tek vetja juaj edhe për drejtorinë e antiterrorit dhe policinë e shtetit. Skenaristët e filmave mund të kenë lënë të parë këto operacione ashtu siç bëri Hollywoodi në vitin 2012, me realizimin e shkëlqyer të filmit Argo me aktorin kryesor Ben Affleck, mbështetur në lirimin e diplomatëve amerikanë në Teheran të marrë peng nga islamikët në vitin 1979. I djathti Nano, që u bë drejtor me të majtët. Ata që njohin Gledis Nanon thonë se ai është i djathtë dhe habiten se si u bë drejtori i përgjithshëm i policisë, tani që në pushtet janë të majtët. Madje përshëndetja që PD-i bëri emrimit të tij ka kërcitur pak në kampin socialist. Por çfarë vlere ka kjo për vetë Gledisin dhe ata që kanë vlerësuar Gledisin? I projektuar nga amerikanët dhe i mbështetur po prej tyre, Gledis Nano është një kryepolicë me mbështetjen më të gjerë. Ai është drejtori i 17 i përgjithshëm i policisë së shtetit që pas trëzimit të sistemit komunist. Dhe i pari në fakt që merr vlerësimin e opozitës së djathtë si oficer policie me integritet profesional. Por sa do të qëndrojë në këtë vlerësim PD-ja? Që nga viti 1990 deri më sot, është ndjekur një rregull pak a shumë i njëjtë. Janë emëruar si surprizë dhe janë larguar po surprizë, madje me pasoja. Pritshmëritë ndaj Gledis Nanos. Nëse politika do ta lejojë të punojë, Gledis Nano do arrijë rezultate të larta. Dhe cilat janë ato? Sigurisht e para dhe më e rëndësishmja është rregulli i artë, rend brenda rendit. Një cilësi që sa herë diskutohet, mendja të shkon te ndershmëria, përkushtimi, karakteri dhe besueshmëria që duhet të kenë trupa e policisë. Por, a do ta lejojë politika Gledis Nanon? Ai ka një përparësi. Ministri Blendi Çuçi ka marrë mbi shpinë shumë kritika dhe akuza politike, por ndershmërinë as kundërshtarët më të fortë nuk ja kanë vënë në diskutim. Këtu duket se nis edhe çelësi i suksesit të Gledis Nanos. Nëse kryeministri, ministrat, deputetët dhe drejtorët nuk do të ndërhyjnë, nuk do t'i vënë gur në rrota dhe do ta lejojnë të punojë, Shqipëria ka përpara një rast të artë të luftojë krimin ashtu siç duhet. Por ama, nëse nuk lejohet ta bëjë këtë, Nano mund të dështojë. Gledis Nano betejën e parë ka me të vetët, me ata drejtorë dhe shefa që i servilosen drejtorit të radhës dhe jo vetëm nuk bëjnë asnjë punë, por ngatrojnë punë. Këtu nis gjithçka. Nëse Nano nuk largon këta lloj njerëzish nga vetja dhe nga policia, ai do dështojë. Sigurisht besojmë se Nano me ato që ka treguar në këto afër 2 dekada është përballur me të keqen dhe me probleme nga më të ndryshmet. Por tani, atij duhet të bëjë betejën më të madhe të jetës, të çojë në një stad tjetër luftën e policisë ndaj krimit. Shpresojmë dhe besojmë se do t'i arrijë. Gledis Nano është drejtori i 17 pas rrëzimit të komunizmit.
Paraardhësit e tij janë emëruar pak a shumë si Gledis Nano, me bujë, me shpresë dhe me besim. Por dal nga dal ky besim është shfryrë dhe në fund janë larguar pa ndonjë vlerësim. Mbi shtëpinë kanë marrë copa balte, sidomos nga politika. Madje shumica janë larguar pas një ceremoni të dorëzimit të detyrës. Problemi numër 1 për mënyrën e vlerësimit ka qenë politika. Për ata që kanë qenë në pushtet, drejtori i policisë ishte i miri i botës, por opozitën ishte më i keqi, i lidhur me krimin e të tjera akuza. Në fakt, vlerësimin më të mirë e bën vetë trupa e policisë. Vetëm varësit e dinë më mirë se kushdo tjetër se cili kryepolic është më i ndershmi, më i afti dhe më me rezultate. Fiksi një nga kushtet e vlerësimit që bëjnë Akademinë Kombëtare të FBI-s, një akademi në të cilën Gledis Nano ka marrë vlerësimin maksimal. Tani duhet ta zbatojë atë.